përgjithshmen italiane, La Repubblica, i cili sqaron se çfarë ndodh brenda kampit është përgjithësi vetëm e Romës zyrtare. Marrëveshja parashikon që emigrantët nuk mund të largohen nga kampi dhe të udhtojnë lirshëm në Shqipëri. Nëse kjo do të ndodhte, një plan veprimi i miratuar do të vihet në lëvizje. Do të shqetësohem nëse dhe kur ka arsye për të shqetësuar dhe vetëm nëse Italia na kërkon të ndajmë shqetësimin. Deri atëherë, nuk jam i shqetësuar. Shefi qeverisë shqiptare gjatë intervistës refuzoi të jepte informacion për vonesat e qendrave pritëse, të cilat do duhet të kishin nisur punën që në maj, por ai skeptik tregohet, nëse një vend tjetër në Ballkanin Perëndimor do të marrë përsipër një angazhim të tillë për të përsëritur marrëveshjen Itali-Shqipëri. Mund të jetë e përsëritshme, por së pari do të më duhej të kuptoja se kush është çifti tjetër de facto në Europë, i përbërë nga një shtet antar i BE-s dhe një shtet evropian që ende nuk është antar i BE-s. Për momentin e kam të vështirë ta shoh. Qendra pritse në Shëngjin dhe kampi në Gjatër do të jenë dy struktura nën jurisdiksionin italian, ku pritet të vendosen emigrantët e kapur nga autoritetet italiane në ujërat ndërkombëtar. Shqiptarët në Itali janë edhe më të bashkuar. Tashmë ata kanë një od, një qendër kulturore të themeluar rishtes në qytetin e Brescias. Shqipëria është vendi i tretë në botë me diasporën më të madhe. Shqiptarët në Itali janë edhe më të bashkuar. Tashmë ata kanë një od, një qendër kulturore të themeluar rishtas në qytetin e Brescias. Të rinjet të vjetër, burra, gra e fëmi, emigrantë që formojnë diasporën më të madhe shqiptare atë të Italisë, ju bashkuan festimeve për të bekuar odën. Pas himnit kombëtar shqiptar me kitare në dorë para publikut, performoi artisti arbresh Mimo Imbrogno. Dy këngët e tij u shoqëruan nga kori i fuqishëm dhe duartrokitjet adhuruese. Gjëja më pozitive që u pa në pjesëmarrje ishte fakti se shumica ishin të rinj. Nën tingujt e muzikës shqip, shoqëruar nga hapat e rregullt të atyre që ju bashkuan valleve, sekretari i qendrës kulturore Edmir Çekrezi përshëndeti në shqip të pranishmit. Oda me rjet dhe vlerë, kur në të përfshien njerëz të motivuar, ishte mesazhi që ai përcolli. Ne do të respektojmë në maksimum çdo organizim shoqëror dhe çdo vlerë kulturore që vjen nga puna e tyre. Dora e bashkëpunimit do të jetë e shtrirë dhe dera e odës do të jetë hapur për të gjithë, ishin mesazhet e tjera që u përcollën. Kur orëzimin e përpjekjeve prej vitesh për të pasur në Bresha një qendër kulturore e mundësoi grupi i sipërmarrësve shqiptar kryesuar nga Edmir Çekrezi. 214 persona morën pjesë në ngjarjen e themelimit të odës. 88 është numri i të antarësuarve të rinj. Objektivi është tashmë për ta bërë qendrën kulturore një lëvizje të fuqishme. Kjo e pohuar edhe nga sytë e pjesëmarrësve që shkëlqenin nga optimizmi. Shqipëria është vendi i tretë në botë për diasporën më të madhe, kryesisht në Itali, Greqi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermani, Kanada, Mbretërinë e Bashkuar e Belgjik, jetojnë e punojnë 1.7 milion qytetarë. Megjithatë, çdo e keqe ka edhe një pozitive nga pas. Përfitimet ekonomike që Shqipëria merr nga diaspora shtrihen edhe në drejtime të tjera, te kapitali, dija, eksperienca, investimet e huaja, turizmi e mbi të gjitha te paratë që sjellin për familjet e tyre në vend lindje. Gjykata kushtetuese ka vendosur të shqyrtojë në datën 5 dhjetor ankimin e bërë nga Jam Arbër Maltezi dhe ëndrish kryeministrit Sali Berisha. Në kushtetuese Maltezi kërkon të shfuqizoj masat e sigurisë duke synuar lirimin nga arresti në shtëpi ku qëndron prej nëntorit të vitit të shkuar. Gjykata kushtetuese ka caktuar datën 5 dhjetor ora 10:00 për shqyrtimin e ankimit të bërë nga Jam Arbër Maltezi kundër masave të sigurisë të caktuara ndaj tij për llogaritë të dosjes Partizani. Në këtë gjykatë, dhëndrish kryeministri Sali Berisha kërkon të shfuqizoj masën arrest në burg të caktuar ndaj tij në tetor 2023, ato të arrestit në shtëpi të caktuar nga apeli një muaj më vonë, si edhe konfirmimin e kësaj mase në gjykatën e lartë. Shqyrtimi në kushtetuesi i ankimit të Maltezit, i cili vijon të qëndrojë në masën arrest në shtëpi, do të zhvillohet mbas dokumentesh pa praninë e palëve në sallën e gjyqit. Prej 11 shtatorit, dhëndrish kryeministrit është marrë i pandehur nga SPAK për akuzën e korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror apo të zgjedhurve vendor në bashkëpunim dhe ato të pastrimit të parave. Më herët kushtetuesia caktoi 19 nëntorin për seancën e shqyrtimit të ankimit të bërë nga ish-kryeministri Berisha ndaj masës së parë të dhëndajtia të detyrimit për paraqitje dhe ndalimit të daljes jashtë shtetit.
Ish kryeministri pretendon shkelje të kushtetutës nga gjykatat që miratuan kërkesën për caktimin e një mase sigurie ndaj tij, pa marrë më herët autorizim nga Kuvendi i Republikës për shkak të cilësive të veçanta të tij si deputet. Dy javë më parë, SPAK i komunikoi 5 të pandehurve të dosjes Partizani për fundimin e hetimit, ndërsa më pas mori edhe një muaj kohë për të njohur me kundërshtitë paraqitura nga avokatët dhe depozitimin e dosjes në gjykat për shqyrtimin paraprak. Kanë mjaftuar disa kilometra asfalt në një rrugë jo më të gjerë se 3 metra, që banorët e Grunjasit të rigjallërojnë fshatin e tyre. Një pjesë e tyre janë rikthyer duke ndërtuar banesa, ndërsa disa po shikojnë edhe mundësinë ngritjes bizneseve. I braktisur si shumica e fshatrave të tjerë në juglindje të vendit, Grunjasit duket se po përjeton një rilindje të dytë. Ka mjaftuar vetëm një rrugë që lidh këtë fshat me qytetin e Pogradecit, dhe banorët e dikurshëm po i rikthehen vend lindjes. Ata që qëndruan besnik tregojnë se si ka qenë jetesa në këtë fshat. Këtu prodhoshe grurë, pasaj i thonë Grunjas këtu, sa erdhë prej eksperiment nga gjithë Shqipëria kanë erdhë në ato brigje të kemi ca brigje këtene. Erdhë ande se bëmë tre ato kontal një planën që kishim të dorëzome. Cilat ishin disa nga arsyet që njerëzit filluan të ikin? Arsyeja ishte më parë punë e rrugës. Një dhe e dyta donin një jetesë më të mirë. Në qytet, po kthejnë. Kanë filluar dhe kanë filluar ndërtime. Po bëjnë shtëpi. Po i bëjnë shtëpite, po avllite, po i rregullojnë, po bëjnë sipas modelit që kanë qef ata. Një nga të rinjtë e zonës tregon se kalon emigrimin për shkak të kërkesave të shumta që kanë në fshat për ndërtime me gur. Po ka shumë që po kthehen, bile un kam të gati 2 muaj që jam këtu nga Kroacia, po thoj se kam qenë i përditshëm punë, kam patur shumë kërkesa, vetëm punguri që janë kthyer këtu. Ndërsa banorët e dikurshëm dhe tashmë të rikthyer shprehen optimist për të ardhmen e fshatit të tyre. Dhe u mblodhëm të 4 vëllezërit të investojmë në shtëpinë që na ka lënë babai. Dhe po e bëni të re. Dhe po e bëjmë të re. Dhe kush ngul një gozhdë në vendlindje, në shtëpinë që ka lënë babai, themelet që ka lënë babai, unë mendoj do ketë një të ardhme për nipër, për mbesa. Dhe kjo është e ardhme edhe për fshatin. Duke menduar rikthimin tim dhe duke menduar zhvillimin e fshatit, ka menduar të bëj një tip bujtine. Dhe shenjat e para janë pozitive, që zona po preferohet edhe nga turistët. Shumë e rëndësishme që tashmë ka filluar turizmi malor normal. Do në ka rreth një vit që ne presim dhe përcjellim çdo ditë turistë edhe të huaj dhe vendos. Grunjasi është një nga shembujt pozitiv, si një investim i vogël, mund të rigjallëroj zonat rurale, të cilat të lëna prej vitesh në rres janë shpopulluar dhe shkretuar. Pas lëndimit të dy paqëruajtës vetëkombëve të bashkuara në Liban nga bombardimet izraelite, kryeministri Benjamin Netanyahu i kërkon kreut të OKB-s largimin e këtij misioni nga Libani, sipas tij refuzimi për t'i larguar i bën ata pengje të Hezbollahut. Ne nuk po luftojmë popullin libanez, ne po luftojmë degën e terrorit iranian Hezbollah i cili pushtoi Libanin. Unë dua t'i drejtohem sekretarit të përgjithshëm të OKB-s në mënyrë të drejtë për drejtë nga këtu. Është koha që ta hiqni forcën e përkohshme të kombeve të bashkuara në Liban nga bastionet e Hezbollahut dhe nga zonat e luftimit. IDF-ja kërkoi vazhdimisht një gjë të tillë dhe u refuzua në mënyrë të përsëritur me qëllim që t'u siguronte terroristëve të Hezbollahut një mburojmë mbrojtëse njerëzore. Refuzimi juaj për të evakuuar ushtarët e forcës së parakohshme të kombeve të bashkuara i bën ata pengje në duart e Hezbollahut. Ajo i rrezikon ata nga ushtarët tanë. Na vjen keq për dëmtimet e ushtarëve paqëruajtës dhe po bëjmë gjithçka që mundemi për të parandaluar një dëm të tillë, por mënyra e thjeshtë dhe e qartë për ta siguruar këtë është thjesht i largoni ata nga zona rrezikut. Televizioni NBC raporton se Izraeli mund të shënjestrojë objektiva ushtarak dhe energjetik në Iran. Prej ditësh IDF-ja është duke studiuar për sulmin e paralajmëruar si përgjigje ndaj raketave të lëshuara nga Teherani gjatë javës së kaluar. Zyrtarët amerikanë besojnë se Izraeli ka përcaktuar objektivat ku mund të godas Iranin. Infrastruktura ushtarake dhe ajo energjetike mendohen të jenë shënjestrat kryesore, raporton NBC.
Lindja e mesme mbetet në gatishmëri të lartë për përshkallëzim të mëtejshëm të konfliktit, teksa Izraeli lufton grupet e mbështetur nga Irani, Hezbollah në Liban dhe Hamasi në Gaza. Izraeli ka thënë në mënyrë të përsëritur se do t'i përgjigjet breshërisë raketave të Iranit më 1 tetor, e cila u nisi hakmarrje për operacionet ushtarake të Izraelit në Gaza dhe Liban dhe vrasjet e një vargu liderësh të Hamasit dhe Hezbollahut. Nuk ka asnjë tregues se Izraeli do të synojë objekte bërthamore ose do të kryejë atentate, thuhet në raportin e NBC, duke cituar zyrtar të paidentifikuar amerikan. Zyrtarët amerikan dhe izraelit thanë se një përgjigje mund të vijë gjatë festave aktuale të Yom Kippur. Hezbollah tha të dielën se po luftonte forcat izraelite që po përpiqeshin të depërtonin në fshatin Ramia në Libanin Jugor. Ushtria izraelite ndërkohë vazhdon të operojë në Libanin Jugor për të çmontuar infrastrukturën terroriste. Gjatë ditës së kaluar, forcat ajrore izraelite goditën afërsisht 200 objektiva të Hezbollahut në Liban, duke përfshirë celula terroriste, poste raketore antitank dhe objekte të infrastrukturës terroriste. Izraeli tha se 5 raketa të lëshuara që kaluan nga Libani u kapën nga forcat ajrore. Operacioni i IDF ka zhvendosur më shumë se 1.2 milion njerëz, sipas qeverisë së Libanit, e cila thotë se më shumë se 2.100 njerëz janë vrarë dhe 10.000 janë plagosur në më shumë se një vit luftime. Generali Amerikan për Europën Chris Cavoli në një raport drejtuar Senatit ka përpiluar një listë armatimeve që mund t'i dueshin Ukrainës për të përballuar luftën ndaj Rusisë. Ndër armët që janë vendosur në këtë listë janë raketat Iron Stand-Off dhe sistemi komunikues Link-16. Komandanti i lartë i ushtrisë amerikane në Evropë hartoi një listë të sistemeve të armëve amerikane që mund të ndihmojnë Ukrainën në luftën e saj kundër Rusisë. Në raportin e klasifikuar për strategjinë administratës Biden për Ukrainën, i cili ju dorëzua Kongresit në fillim të muajit të kaluar, generali Chris Cavoli detajoi një listë armatimeve amerikane që mund të ndihmonin ushtrinë ukrainase të luftojë në mënyrë më efektive. Lista përfshinte raketën Iron Yasam Standoff, raketa kruajtës dhe një sistem komunikimi të njohur si Link-16, i cili është një rrjet i shkëmbimit të dhënave të përdorur nga SBA dhe NATO. Ai supozohet të mundësoj komunikim më të sigurt ndërmjet sistemeve luftarake. Ai është veçanërisht i dobishëm për komandën dhe kontrollin e mbrojtjes ajrore dhe raketore. Ukraina ka kërkuar të dy sistemet në mënyrë të përsëritur deri më tani. Por zyrtarë amerikan kanë shprehur shqetësim për teknologjinë ushtarake amerikane që mund të bie në duart e Rusisë. Kjo duket se është një nga arsyet kryesore të hezitimit amerikan për të dërguar në Ukrainë sistemin Link-16. Ndërkohë specialistët mendojnë se raketat Yasam, që lëshohen nga avion luftarak, mund të mos jenë të dobishme për ukrainasit, nëse ata nuk arrijnë një nivel të epërsisë ajrore. Gati 3 vjet pas luftës, ukrainasit ende i lutën SBA-s që të sigurojë armatim më të avancuar dhe të heqë kufizimet se si mund të përdoren sistemet e raketave me rreze të gjatë të ofruara nga SBA. Dhe me zgjedhjet presidenciale në SBA, më pak se një muaj larg, e armëja e mbështetjes së Shteteve të Bashkuara për Ukrainën është e pasigurt, edhe pse SBA thotë se po punon për të siguruar që Ukraina të ketë atë që i nevojitet për t'i zgjatur ato të paktën deri në fund të vitit 2025. Kryeministri Albin Kurti përmes një postimi në rrjetet sociale ka njoftuar se forcat serbe kanë bërë gjatë të së shtunës provokimin e radhës duke u afruar rreth 50 metra nga kufiri i Kosovës në territorin e komunës së Kamenicës. Kurti thotë se ushtarët serb janë diktuar nga institucionet e sigurisë Kosovës dhe kanë për synim nxitjen e tensioneve. Ata, sipas Kurtit, kur kanë parë që janë diktuar dhe xhiruar, kanë ikur me shpejtësi në brendi të territorit të tyre. Kurti shton se Kosova i ka të gjitha kapacitetet për të parandaluar çdo kërcënim, kjo fal bashkëpunimit me aleatët. Ai ndalet edhe te investimet e bëra nga qeveria e tij në fushën e mbrojtjes, të cilat janë të gatshme për të parandaluar çdo kërcënim ndaj integritetit territorial dhe suverenitetit të shtetit. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë flash informativ, ju mund të na ndiqni për zhvillimet më të fundit në adysjenen.com, gjithashtu edhe në rrjetet sociale. Unë ju përshëndes tu, bashkëmirëpafshim.